8 muaj pas ngjarjes së rënd të Banskës në veri të Kosovës, aty ku u vra policia Frim Bunjaku si dhe 3 terrorist serb, Mark Lancaster, raportues për Asamblen Parlamentare të NATO-s, në draft raportin që prezentoi të shtunën në sesionin pranveror të këtij mekanizmi në Sofje, ka përfshirë një raport në të cilin thuhet se zyrtarët e KFOR-it palën pa të negociuar për tërheqjen e një pjese të grupit të sulmuesve të armatosur serb në Banskë. Draft raporti Ballkani Perëndimor, sfidat e reja të sigurisë në pragun e NATO-s, përfshin dhe të dhëna nga raporti grupit ndërkombëtar të krizës, në të cilin jepen detaje për sulmin e fundshtatorit të vitit 2023. Zyrtarët e KFOR-it negociuan tërheqjen e pjesës tjetër të grupit në pyjet për rreth, ku ata ishin zhdukur. Autoritetet e Kosovës besojnë se potencialisht qindra sulmues të tjerë po fshiheshin në pyjet mes Banskës dhe kufirit serb, dhe ata zbuluan një sasi të madhe armësh të gatshme për të shkaktuar dëme dhe viktima. Kjo përfshinte raketa antitank, granata hedhës, minat antitank dhe 24 makina të blinduara, thuhet në raport.